Në zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit, të herë pritet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të dërgojnë zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për Europën dhe Euroazin. Hod Briani pritet të vizitojë Tiranën javën e ardhshme, ku në qendër të takimeve do të jetë tentativa për të zgjidhur ngërçin politik. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit do të takohet me kryeministrin Edi Rama, presidentin e zgjedhur Ilir Meta dhe kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha.